Drejtuesi i Autoritetit Rrugor Shqiptar Soni Laqato u kallëzuan në Prokurinë e Krimeve të Rënda nga shoqëria Gjoka Construction mbi dyshimet se ka shpërdoruar detyrën, shkelur barazinë tendra dhe ka kryer korrupsion. Kallëzuesit kërkojnë hetime të mëtejshme për sa i takon skualifikimit të shoqërisë për ndërtimin e tunelit e të rrugës Kardiq-Delvin. Që të mos shpallës fitues një ofertë me 4 milion euro më pak, por të shpallës fitues e një kompani që ka ofruar 4.2 milion euro më shumë, nuk bien erë tjetër vese korrupsion. Kush e ka kryer korrupsion? Korrupsioni në binjen tonë e ka kryer drejtoresha e Autoritetit Rrugor Shqiptar ndaj cilës e kemi bëkë. Ajo ka komisionin, ka parametrat e vetë me cilët kryen veprime dhe ne nuk kemi të drejt t'i vem gisht dikuj personalisht tek do ta zgjidh hetimi. Në kallëzimin penal përmes të cilit kërkohet gjithashtu edhe shpërblimi i dëmit moral dhe ekonomik nga zonja Qato, pretendohet se jo vetëm është shkelur ligji, por është cënuar njëkohësisht edhe siguria e shoqërisë nëpërmjet inspektimeve të njashme të ARSH-s, që konkluduan se kishte falsifikim dokumentash gjatë tenderimit. Jemi ankimuar në Komisionin e Prokurimeve Publike, i cili na ka dhënë të drejtë në ankimimin tonë, ka shfuqizuar vendimin e saj për skualifikim dhe ka urdhëruar të na njohë fitues, na ka shpallë fitues të këtij tenderi. Pavarësisht kësaj vendimmarrje të autoritetit epror, ajo përsëri e ka shfuqizuar vendimin e Komisionit të Prokurimeve Publike, pa ka marrë vetë tagra që nuk i takojnë, duke i dhënë përsëri të drejtë kompanisë tjetër që ka ofruar 4 milion euro më shumë se ne. Rruga Kardiq-Delvin ka një histori të gjatë që ende nuk ka mbaruar. Në tenderin për lotin 7 të rrugës Kardiq-Delvin, garuan 6 kompani. Autoriteti Rrugor Shqiptar skualifikoi 5 ofertat më të ulta, duke shpallur fituese ofertën me çmimin më të lartë, atë të bashkimit të 4 shoqërive, mes të cilave Italiania, IRCOP dhe shoqëria Sulova. Por vendimi i ARSH-s u ankimua nga kompania Gjoka, e cila kishte paraqitur ofertën më të ulët në tender, saktësisht 4.3 milion euro më pak se oferta që ARSH-s shpalli fituese. Komisioni gjeti të palishëm vendimin e ARSH duke urdhëruar atë të ndryshoj fituesin, por Soni Laqato refuzoi ta zbatonte vendimin duke akuzuar kompaninë Gjoka se kishte falsifikuar dokumentat në tendera. Më pas, Ministria e Infrastrukturës vendosi që ta mbyllë çështjen duke urdhëruar ARSH-n që ta anulloj gjithë procedurën, sepse fondi do të përdoret në një tjetër projekt më prioritar.